Mirë mbrëma dhe mirë se u takuam përsëri në emisionin tonë Zgjedhjet 2013. Sot në studion tonë kemi të ftuar një person i cili për sa i takon programit dhe të punës së PS-s është njeriu që unë mendoj që duhet të di më shumë brenda PS-s nga ata që ne mund të marrim këtë studio. Dhe për ju prezantoj më një herë atë, është Zoti Ilir Beqa, mirëmbrëma Zoti Beqa. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Beqa, sekretar për programin e Partisë Socialiste. Pra, Zoti Beqa, unë, siç e kam lajmëruar dhe gjatë javës që kaloi, domethënë në vazhdim, kam pasur këtu një përfaqësues të Partisë Demokratike, që ka qenë kryetari i Partisë Demokratike për Durrësin. Tashti do të bisedoja me ju të njëjta temë. Domthonë unë duhet të përqendrohem kryesisht për dy gjëra që janë kryesore, që është punësimi dhe turizmi. Turizmi për më tepër se lidhet me një qytet i cili ka resurse të konsiderueshme të turizmit. Megjithatë, unë do ta filloj me një kryefjalën tuaj. Në programin tuaj për punësimin, dhe unë në këtë pikë ju falenderoj sepse pata mundësi të jem konkret, domthonë në atë çfarë juve do të pyes sot. Ju e filloni, angazhimi ynë, krijimi i 300 vendeve të reja të punës. Pra, 300.000 vende të reja punës. Si, së të veqë? Unë do të përpiqem fillimisht të shpjegoj se bashkë me sinë, fillimisht është një model i ri ekonomik, që ne mendojmë se i duhet Shqipërisë. Por, edhe pse kemi ardhur në këtë konkluzion, dhe pastaj, pse propozojmë këtë model të ri? Ne besojmë se aktualisht Shqipëria ka një situatë ekonomike jashtëzakonisht të vështirë, dhe kjo situatë ekonomike jashtëzakonisht të vështirë është pasoj e disa faktorëve të cilët përkuhen njerëzi në kohë. Faktori i parë kryesor është shterimi i modelit ekonomik me të cilën Shqipëria u zhvillua në dekadën e parë të mijëvjeçarit të dytë. Shqipëria ka patur nga 2000-shi në 2008 një rritje të mirë ekonomike me një mesatare midis 5 dhe 6% në të gjithë vitet e kësaj periudhe. Pastaj 2009 deri në 2012-2013 fillon ulja e ritmit të rritjes, në 2013-ën vërtitet diku te 0.5, 1% apo 1.5, po prap 5 herë më pak se periudha kryesore e dekadës së parë. Por po prap më mirë se fqinjë tat. Po unë besoj se halli jonë në Shqipëri në radhë parë, po edhe për faktin se jemi shumë më mbrapa se gjithë vendet e Europës. Ky shterim modeli do të vinte pashmangshmërisht, sepse ishte bazuar së pari në një kërkesë të ligjshme dhe të përligjur të shqiptarëve për strehim, pra sektori rezidencial i ndërtimit për shumë vite i dha një shtys zhvillimit ekonomisë. Ishte një zhvillim ekonomik ku konsumi injektoi kryesisht nga dërgesat e emigrantëve, të cilat pashmangshmërisht si që të regon historia botërore e 100 viteve të fundit, kur hynë në periudhën e vitit të 17, 18 apo 19 të bumit migrator, fillojnë dhe bijen. Kjo pastaj u bashkëqyrua dhe me krizën e ndjeshme në Greqi dhe në Itali, ku ne kemi sot më shumë se 1 milion shqiptarë që kanë ikur të 20 viteve të fundit. Ishte një rritje ekonomike që u bazua shumë në rritjen e borgjit, ishte një rritje ekonomike që edhe u injektua nga para që vini nga kanale jo formal dhe jo të ligjshëm të ekonomisë. Pra, ky model pashmangshmërisht do të shteronte. Por, ajo çfarë konstatohet negative është që edhe ky model me rritje, edhe me shifra zyrtare, nuk solli rritje të punësimit, dhe Shqipëria analizohet si një rast tipik i asaj që quhet jobless growth. Pra, rritje pa rritje të punësimit. Ky shterim i modelit u bashkëqyrua me krizën globale, kryesisht europiane, për më tepër në dy vendet fqinj, Greqi dhe Itali, të cilët vazhdojnë të jenë partnerët tanë kryesor tregtar,
në gjykimin ton përkoj dhe me dështimin e politikave ekonomike të qeverisjes së PD-s 2005-2013 dhe duat të nënvizoj këtu dështimin e Shqipërisë një euro, dështimin e privatizimeve të mëdha, po përmend Armon dhe Qezin, dhe jo vetëm dështimin e tyre ndërmarjeve, po dështimin ndërmarjeve për pozicionet kyçe që kishin sektorët për katërs, ka sjell kolapsin dhe zinxhirin të madh borxhesh në sektorët. Dhe gjithashtu besojmë se elementi i katërt ishte edhe fakti mospranimi i krizës nga qeveria dhe përpasoi mosmarrja e masave antikrizë. Kësaj situate ne i qasemi me një model të ri ekonomik, i cili kanë themel tri kolona kryesore. Ka rritje të industrive produse, ajo që quhet sot manufacturing, ku qëllimi ynë kryesor është të zgjerohemi me prodhimin në Shqipëri të produkteve me jetgjatësi mesatare apo të madhe të konsumatorit, sepse këtu ka më shumë vlerë të shtuar. Së dyti, me një zhvillim rural, me një qasje të re, sepse besojmë se ekzistojnë hapësirat dhe mundësit që Shqipëria të bëj goxha këtu, dhe me një shfrytëzim më të mirë të pozicionit tonë strategjik për më shumë shërbime, dhe tek shërbimet me një fokus të ri tek turizmi. Këto tri kolona, themelore të modelit tonë të ri ekonomik, plotësohen dhe me tre elemente të rinj që besojmë ne duhet të jenë. Një qasje e re e shfrytëzimit të burimeve natyrore që ka Shqipëria. Ça dua të them me këtë? Kam parasysh naftën. Shqipëria ka arritur në një moment që nga rëntoka e saj nxjerr naftë jo pak. Ka arritur në 1 milion ton, por për fat keq një got ujë nafte në tokën tonë nuk përpunohet më në Shqipëri. Dhe nga mos përpunimi për çdo ton naftë në Shqipëri, ekonomia shqiptare humbet $200 për ton. E njëta gjë ndodh me kromin, e njëta gjë ndodh ende me mos shfrytëzimin eficient të burimeve ujore. Momenti dytë është ne duhet të ngrejmë në Shqipëri industrinë e detit. Shqipëria është ndoshta i vetmi vend europian mesdhetar që praktikisht nga deti ka shumë pak përfitim në ekonominë e tij dhe përpasoj në mirëqenien e familjeve shqiptare. Dhe së treti, ne besojmë se na duhet një qasje e re e bashkëpunimit ekonomik me shtetin e Kosovës. Ne besojmë se janë mundësit që së pari hapësira rurale, shqiptare dhe shtetit Kosovës të shikohet si një e përbashkët në mënyrë që në këtë hapësirë, duke shfrytëzuar tokat pjellore, ditët me diell, burimet e bollshme ujore, pozicionin e përshtatshëm gjeografik, të mund të provojmë jo vetëm për të rritur mirëqenien e qytetarëve në dy shtetet, po të synojmë tregjet europiane. Dhe të mos e lëm bashkëpunimin peng të cicmiceve, ne blokojmë patatet atyre, ata blokojmë qumshin tonë. Së dyti me Kosovën, besojmë se duhet një qasje e përbashkët energjetike për të krijuar një sistem të përbashkët energjetik, ne me shumë ujë, ata me shumë qymyr, në mënyrë që të rrisim sa më shumë sovranitetin energjetik të kësaj hapësire shqiptare, dhe këtu nuk flas për patriotizëm, flas për ekonomi, dhe për të ulur varësinë e kanaleve të transmetimit që shpak pashmangshmërisht kalojnë nga Serbia dhe ku na bllokohen jo për politikën socialiste, por interesa shumë pastra monopolistike ekonomike. Na duhet një ofertë turistike made in Albania në kuptimin shqiptare, gjithdhjetore, në mënyrë që gjithë kjo ofertë të jetë të zej vendin e vetë në ofertën ballkanike dhe të jetë pjesës e ofertës mesdhetare, e cila, ne do të flasim për turizmin, na rezulton
Dërtësinë e lexuam këtë. Se do të vazhdojmë. Ne lexuat për se do të vazhdojmë me Zdheu si pemë, do të vazhdoj të jetë një destinacion me rritje në turizmin botëror. Ky model i ri ekonomik ne besojmë se do të mund të na jap 300.000 vende pune. Atë bëjmë një llogari? Po. 300.000 vende pune, me sa kam dëgjuar unë nga ata njerëz ju mund të më kundërshtoni, për të krijuar një vend pune duhen afërsisht 20.000 euro. Atëherë, me sa kam dëgjuar unë. Këtë unë e kundërshtoj që në fillim. Po. Dhe mund të marrim. Po, dakor, na thoni, sa mendoni ju, sa euro duhet për të krijuar një vend pune? Tash, unë do të doja që të flisni me dollar, sepse dollar, krasuar shifrat e buxhetit është më kollaj për 1.100. Jam shumë dakord, jam shumë dakord. Tash, për para se të vim të krimi vëndeve të punës, le të shpjegojmë fillimisht se ku do të kryohen këto vënde pune. Për të peguar pastaj se si pas sektorve të ndryshme të ekonomisë, duhen kosto të ndryshme për një vënde pune. Sigurisht, pra ndaj unë thash një shifrë, për mos të zbërthyer gjithë sektorit me radhë. Jo, unë duhet të afiloj me fshatin, me bujqësin, ku ne pretendojmë të realizojmë gjysmën e ati premtimi. Pra, në aritmetikën tonë, 150.000, po. 100, të paktën 155.000 vende pune do të vinë nga fshati. Sot çfarë ndodh në fshatin shqiptar? Do ka një pesë që nuk më rezulton. Ju thonë 155.000. Duhet të them të paktën. Të paktën 150.000. Dhe në vlerësim të paktën, në vlerësimin o shkon te 155. 155. Okay. Sepse aty që ju keni 300.000 vende pune në fakt, po të bëni aritmetikën ose po ta bëjmë në fund del 299.000. Po. Atëre, në fshat, sot jetojnë 320.000 familje. Këto janë të dhënat e tetorit 2012 me sensusin e fundit të bujqësisë. Por, duhet pranojmë që me dhënat zyrtare, të ardhurat mesatare të një familje që jeton në fshat, brutë, alo brutë, janë 224 dolarë. Ne besojmë se fshati duhet të mbështetet në zhvillimin e bujqësisë dhe blegtorisë fuqishëm. Kemi 5 masa kryesore për ta mbështetur dhe besojmë se këto masa brenda 4 vjetësh do të na japin që të paktën për çdo dy familje të punësohet edhe një më shumë. Çfarë ndodh sot me fshatin tonë? Kostot e prodhimit të bujqësi janë jashtëzakonisht të larta. Kemi një naftë që është në benzinat 1800 lek, po fshatari thotë në armë mua marrin 2000. Sepse do dhe koston atje ku i duhet atje. Sigurisht. Kemi plera kimik, farra, fidan të kushtushëm. Këto kanë dhe elementë të tjerë që përveç të kushtushëm nuk janë cilësor, po të flasësh me fshatarët sot, të thonë që ureja sot nuk ta djek dorën, dikur ta diqte dorën. Do të thotë që e blejnë për ure, po ka alçi brënda. Kanë probleme peshe, se gjithë thonë që e blejnë thesin për 50 kile na del 24, 25, 26. Së dyti... Nësë më thuj që do vëni, do rritet numërit duke rritë kontrol. Ne do vëjmë kontrolin, po do rritet cilësia plerave. Jo, kontrolorët nuk janë punësum këtu. Në atë punësim s'ka asë një administratë. Dekor, të okej. Shqipëria ka një problem të dytë madhor, është një vënd me pasurit të bolshme ujore, bimë tona thajnë për ujë në verë dhe ara tona përmbyte në dimër. Zyrtarisht, thuhet që vetëm 30% e tokës bujqësore vaditet. Kjo është edhe në zyrtare. Realiteti është edhe më i dobët. Së treti, prodhimet shqiptare të fshatarit tonë e kanë shumë të vështirë të gjejnë rrugën e tregut. Fshatarit shqiptar, dytë edhe tyre nuk dalin do të treg dhe prodhojnë vetëm për vetë konsum. Tyre tre elementve më të vështirët në analizën tonë për zhvilluar bujqësinë, ne i përgjigjemi me ulje, heqje të akcizës naftës dhe të taksës e qarkullimit për naftën e bujqësisë dhe bashkë me TVSH-n që aplikojmë këto dyja, ne besojmë se nafta nga 1800 lek do të shkojë në 1280 lek, 1300 lek. Heqim TVSH-n për inputet dhe sigurojmë cilësin e inputet. Momenti dytë, duam të ndërhyjmë fuqimishëm për të rimëkëmbur sistemin e vaditjes dhe të kullimit, trashëgojmë nga 90-a një rjet, 20.000 km rjet, 24.000 është vaditje, 16.000 është kullim, besojmë se
rreth 60-65% e këtë rjeti është i nevojshëm të vijet në eficiencë, kemi një plan të detajuar dhe në nivel fshati, dhe synimi ynë, ujnë parcel, do të mbështetet me 160 milion dolar të shpenzuara në 4 vjetë, në mënyrë që ujnë parcel dhe shmangja e përmbytjeve, të mund të rrisë me 30-35% rendimentin e punës së fshatarit. Së treti, problemi është tek dalja në treg. Sot, edhe për faktin se ekonomitë fshatare janë të vockla, dalja në treg është në mënyrë shumë primitive, e kushtueshme dhe pastaj me goxha skarcitet. Ne duam të mbështesim ngritjen e qendrave të mërdha të grumbullimit ruajtjes dhe tregtimit me shumicë të prodhimeve bujqësore dhe blegtorake. Në këto qendra duam të vendosim shërbimin tatimor në mënyrë që agropërpunuesi ta ketë lehtë ku ta gjejë prodhimin bujqësor dhe ta ketë lehtë ta përfshi në kosto për atë që do të prodhojë. Unë kam takuar agropërpunues të cilët thonë e kam më të lehtë ta marr specin për ta bërë konservë gozhare në Maqedoni, sepse e kam shpenzim, përsa po të jam lëfshatar dhe e kam shumë të vështirë të justifikoj me të atyre. Të ketë aty shërbime doganore në mënyrë që eksportimi të bëhet prej aty, të ketë aty shërbime fitosanitare që do të thotë, në qofë se mas ditës 4, 5, apo të 6, bie nga cilësia parë në cilësin e dytë, dikush të certifikoj, në mënyrë që as shqici të mos jesë në të shantajin e trektarit që kjo është cilësia 5 dhe jo e dytë, po as edhe nga ana tjetër të mos dëmtohet tregtari cili e ka për konsumatorin. Do të ketë aty edhe shërbime financiare, sepse ne besojmë se Shqipërisë i duhet përsëri një bankë zhvillimi të rrallë. Ne kemi një sektor bankar që është zhvilluar mirë këto 10 vjet, po ende në fshat ka hyrë 2%. Duam të krijojmë një bankë zhvillimi të rrallë, jo me kapital, jo vetëm me kapital publik, e cila të funksionojë me menaxhim privat, por duam që në 4 vitet e para, kredi që dojnë të zgjedh të japë ajo, ti mbështesim në shtyrën e interesit. Këto janë tre momentet kryesore, të cilat kanë nevojë për të plotësuar me përfundimin e dhënjes certifikatës pronësisë tokës bujqësore, ka 22 vjet ai ligji 7501 që përfundimisht duhet përfunduar dhe me letra, kemi nevojë për fuqi profesionale të kualifikuar. Kanë humbur zanatet e bujqësisë, drejtorisë, apo nuk ka sot nxënje të teknikave të reja të bujqësisë. Dhe pa dyshim, duhet të nxisim edhe kooperimin, edhe bashkëpunimin, duke i bindur fermerët që le të filloj me formën më primitive të kooperativës, edhe pse në Shqipëri ka një tinglim ende negativ këtë term, duke u bashkuar të paktën si pas kulturës. Pra, ky proces do të shoqërohet me pesfishim të financimit publik për mbështetjen e bujqësisë. Besoj se me këtë parashtres, ndoshta pak të gjatë, kam ndihmuar në shpjegimin e synimit ton për të arritur 125.000 vende pune. 125.000 vende pune në fshat nuk janë të lidhura me kostot që u thatë sa duhen për një vend pune. Po sa kushtohet një në fshat? Unë pas një sapi tuaj? Unë ju thash çfarë do të bëjmë. Dhe e sapi jon ka 160 milion në 4 vjet. Po. Kullim. 14 milion në vit, që do të thot her 4, 64, para më pak nga taksat që viren sot nga të vëshëja e inputeve bujqësore. Që nuk do të viren, po të marrë në 4 vjet. Do të fusim dhe parat që do të duhet të mos arktohen nga ulja e akcizës dhe taksës qarkullimit. Dhe ky është një 22 milion dollarsh në një vit, që do të thot 88 nëse flasim për 4 vjetë, po bëjmë një sapë 4 vjeqarë, dhe gjithashtu, kur folëm për pesfishimin e financimit publik, gjitha këto bëndën 400 milion. Në 4 vjetë. Që do të thotë, bëjmë 100 milion në vitë, sepse në fundë, edhe programe do të funksionoj me 100 milion në vitë. Pra, për të hapur 155.000 vende pune, në vlerësime tona, duhen 100 milion dolar. Në vitë. Apo jo, se thapë 400... Sa i bide një vënd punë në tjilë? Po sigurisht i bide më pak se 1.000. Për një vënd punë në bujqësit. Do me thënë, në këtë raportet e re,
më bje nga unë po bëjmë entuziazë, po ikë dhe unë marrë shpi më fshatë. Po, të ta besoj, brënda 3-4 vjetësh, të t'i kthesh në dëshirë fshatë. Vetëm se ka një të keqe që... Ka një problem fshatë. Në Shqip ka një fjalë. Ka një problem fshatë. Në mjetë të thëmë dhe të bërëzës... Pa tjetër, si duri, kjo është sfida. Një detitor. Por ka një problem fshatë i sot. Nuk mi afton kjo. Sepse që të ndodhë kjo, duhet t'i kthejmë dëshirën për fshatin të rinjve. Jo atyre që i gjeti 50-60 vjet fshati, që e kanë fshatin të trashëguar dhe nga periudha para 90-s. Dhe që ta kthejmë rinin në fshat, jo vetëm duhet ta joshim, ta bindim, apo ta incentivojmë me më shumë të ardhra, por na duhet pa tjetër të japim në hapësirë naturale jetesë urbane. I riu i sotëm nuk ta pranon kur të krijojë familje, nuk pranon vajzat shkoj nuse, qose duhet vazhdoj si unë vi nga maskuria para 2 orësh me gomar, ujë me bidon. Pra, duhet në hapësirë naturale edhe ujë pishëm dhe kanalizim, edhe rrugë në mënyrë që vendi punës do të gjithë, shkojnë nga vendi punës do të gjithë. Po, i lëm një moment. Jezë, do më thonë, jo, ujë i pishëm duhet jo vetëm për vend punën, të sejo. Ujë i pishëm duhet kudo. Në fund fare do të rritët, që të rrëzë të shirën duhet të investosh. Le të themi të ashtë tek industrit e qytetit, që sigurisht... Se për nuk më rrjet pata për një pytë. Pa tjetër, falë. Se nuk të fëna gjatë... Jo, shak, do më unë këtu jam për t'ju bërë të rezikuzve të gjëtë në të thonë ju. Unë duha që të bëj pak më të qartë a gjërat, në vetëm kjo është dhe ju keni vënd që tek punësimi pjesën më të rëndësishme, gjysmën e ka fshatë. Bile, a që thatë ju, më shumë se gjysmën. Po, pak më shumë se gjysmën. Po, të është unë me qënë se kam ndjekur pak për para në programin të uaj, kur shkonit në rreth në rreth, një nga personat kryesorë që keni pasur në grup në punës, ka qenë Agronduka që së shmë... Drejtuesi grupi punës. Drejtuesi grupi punës, së shmë. Të shti, e para, dy pytje, e para, në mënë, si një konë këj largimi këti nga grupi punës, dhe e dyta që këj mund të shkojnë, ati ku është të bëja pra nejtë, asë këtë punë. Atere, fillojme pjesët e partë për qësë tojë, ajo që fër ka këj program, ka një proces, një euristik dhe qindra njerëz punës që kanë kontribuar. Ta. Edhe sikur nesër unë të vendos të merrem me diçka krejt tjetër, nuk varet fare nga unë, nga asnjë drejtues i grupit pune, sepse nëse do të ishte kështu, ne do të guxonim ta thonim, besoj se shqiptarët do të na quanin të marr. Nëse do ta bëj diku tjetër, është zgjedhja e ti ta bëj, ai koalicioni ku ai sot është pjesë dhe në fakt edhe përpara se të ndodhte shpallja e listave për deputet, që nga tetori i vitit të kaluar, Saliu ka kopjuar çdo gjë që ne kemi deklaruar për programin ton të bujqësisë. Megjithatë, duhet të pranojmë që bujqësia sot është një gjendje primitive dhe na rezulton që katër ministrat e bujqësisë nga 97 deri më sot janë në koalicionin kundërshtar nga ne. Dy ministrat e qeverisjes socialiste nga 97 në 2005 janë në koalicionin kundërshtar këtu në qarkun e Durrësit. Kjo është zgjedhje e tyre. Tani ju mendoni vërtet që në 4 vjet bujqësia do rregullohet çu si shtatë? Në bujqësia do të ketë një zhvillim shumë të madh, sektori do të arritë ta ketë që nga viti 2015 në vijim rritjen me më shumë se 10%. Do ta ketë dy shifrore, sektori vet rritjen. Unë shpresoj që ju të fitoni dhe unë të shoh të mbas 4 vjetësh me ju. Po. Vazhdo më tutje. Po. Fam ke industria do kalojë. Po. Ne kemi në Shqipëri sot një eksperiencë jo të vogël në atë që quhet në termin ton industria fason. Po. Madje realisht, Shqipëria këtu ka eksperiencë edhe që para 90-s, sepse këto në PVT kanë patur një tradit, punonin që në atë kohë me material porositësit, por ishte në një ekonomi tjetër centralizuar. Për fat të keq, edhe këtu, ata që investuan në këto biznese, por edhe shteti, u tregua përsëri dritë shkurtër. Nuk i parapriu situatës që ndodhi në Greqi dhe në Itali. Në që kuptim? Për shumë vite, si përmarja, edhe pse nuk kryej më si në fillimet e viteve 90 nga të huaj kryej nga shqiptar, gjithçka ishte e varur nga pakoja
nga paketimi që i vinte nga porositësi italian apo grek kryesisht, një prodhimi veshje apo këpucë. Çfarë ndodh sot? Sot ndodh që ne u gjendëm të papërgatitur, u gjendëm gafil, dhe nuk kemi përfituar asnjë vend pune nga kriza afrikano-veriore. Ka përfituar goxha më shumë Serbia, sepse përdori qasje tjetër. Çfarë ndodh sot? Sot, që si përmarsi tanë, të ndodhur në një qerthull, po tentojnë të dalin në tregun direkt ata vetë, në tregun gjerman dhe francez, porosit si francez, gjerman, ka tjetër filozofi. I thot, ja modeli, ja ku blien lënte para, mu mësir produktin e gatshëm. Që do të thot, së brasë shqiptarë, së pari, nuk e kanë rjetin e kontakteve, sepse këto 20 vjetë ju a thash, e silë të ajë tjetër, gjdo gjë, perin, gjilpërën, edhe solucioni larës i repartit vinte nga Italia. Nuk kanë kontaktet dhe, dhe konstatojmë që, për shumull, në Egjipt, ku ka treg shumë të mirë për të marë tesutin pëlhurën, kërkohet parapagim, sepse vjen, si gjithë përmarë siri, nga Shqipëria. Bizneset tona, fason, nuk kanë kapital qarkullues për të parapaguar. Kemi popunojmë me detaje me këtë pjesë, do të them dhe për një pjesë të dytë, dhe bankat edhe ato nuk janë shumë të prirura të japin kredi lehtësisht, dhe dy tre bankat kryesore që na kanë, që i kemi kontaktuar që tani, na thonë, ne ju mbështesim shumë më tepër, në qoftë se ju arrini që bëni marveshje tregtare reciproke me këto vënde, ju si qeveri. Sepse në momentin që qeveria e Shqipërisë e ka këtë marrëveshje me qeverinë aktuale, furnitori atje është më i prirur të futet në këto mekanizma lehtësues. Kjo ishte para. E dyta, sot të gjithë bashk përdorin veç e veç aksesor apo lëndë të ndërmjetme, të cilat veç e veç nuk kanë leverditi të bëjnë Shqipëri. Po ne jemi ulur me dhomën e tyre përfaqësuese dhe kemi listuar listën e të gjithë elementëve të ndërmjetëm që deri më sot i importojnë. Dhe po bëjmë, le të themi, studimin e fizibilitetit. Dhe kemi gjetur që disa prej këtyre, nëse të gjithë bashk do binin dakord që të prodhoheshin në Shqipëri me bashkë investime, ekzistojnë numrat që do ekonomia e tregut, ekonomia e shkallës për të prodhuar këtu. Dhe kështu ne do ta zgjerojmë duke dalë atë që quhet koncepti cluster. Së treti, kemi një avantazh në Shqipëri. Edhe për një dekadë të paktën, nuk na konkuron Kina, Pakistani, Bangladeshi, sepse sot kërkesa europiane po orientohet e asaj që quhet pronto moda. Po marë për shëmbull Zarën. Zara nuk ka koleksion vere. Zara çdo 3 javë ndron koleksionin e verës. Që do të thotë, ka nevojë për porosit vogla me kohë të shpejt lëvrimi. Kina do, porosi masive, periudha të gjata lëvrimi. Por e thash që kjo është pjesa e parë. Ne duam të zgjerojmë në ekonominë prodhuese, pra në manufacturing, orientimin, daljen nga veshje dhe orientimin në mallrat me përdorim afatmesën të konsumatori, sa ty ka më shumë vlerë të shtuar. Dhe këtu, nëse është shpejt për të kërkuar që një frigorifer të mund të prodhohet në Shqipëri, po synojmë që pjesë të një pajisje, po sjellë për shembull, të mund të prodhohet në Shqipëri, që këto pjesë që prodhohen këtu të jenë pjesë e zinxhirit që prodhohet dhe këtu synojmë Gjermaninë, që është boshti i 10 vendeve, le të themi, të botës ekonomike gjermanike në Europë. Atëherë kjo ishte fabula e bukur. Si? Ne në këto vëllë vendesh pune na rezulton që kostoja mesatare një vendi pune është 6000 dollarë. Do të nxisim këto vende pune duke vënë nga buxheti i shtetit pa nevojë për rikthim 3000 dollar për çdo vend pune. Që do të thotë, do të vëmë nga buxheti i shtetit 30 milion dollar, duke i ftuar supermarketit që e kanë gjetur me interes të vënë dhe 30 qen tjetër, duke krijuar kështu 10000 vende pune në çdo vit. Ky 40.000 dhe kjo ekonomi e re që zhvillohet prodhon indirekt rreth 10-12 mijë vende pune që i shërbejnë këtyre.
Çfarë konsiston në tremishen? Në të gjitha bashkitë e mëdha apo të vogla të qyteteve të Shqipërisë, nuk ka rëndësi kujt gjyrimi politik, kanë sot në niventarët e tyre ndërmarrje në likuidim, pagunja 3-4 pagator nuk bëhet asnjë gjë. Po kanë truallin dhe një ngrehin të rënuar. Ne i ofrojmë sipërmarrësve truallin, realizimin e projektit të ngrehinës sipas projektit tyre dhe kualifikimin e fuqisë punëtore me kurrikulat dhe trajnerët e tij 150% të nevojës që ka fuqimtore në mënyrë që ai të mund të zgjedh, mos jetë në kush është avantazhi i kësaj gjëje? E para është punësim, është dinjitet. Së dyti, këto lloj industrish në Shqipëri paguajnë, prodhojnë vlerë mesatarisht $6,000 për një vend punë në vit, pra puna, ajo që farshitet nga puna e tyre, dhe kushtojnë si vende pune rreth $4,000-$5,000 në vit. Si kosto, jo për ta krijuar, kosto operative, sepse në këto lloj gjërash marzhi i fitimit përgjithsisht për një vend pune nuk është i madh. Por çfarë avantazhi ka ky? Ky vend pune i ri prodhon taksa direkte, kontribute shoqërore punëdhënësi, kontribute shoqërore punëmarrësi, tatim mbitave personale që ne këtyre u reduktojmë ndjeshëm, dhe pastaj paga neto e këtyre tarëve është konsum 100% në Shqipëri, se bëhet fjalë për pagë neto që gjel në nivelin $250, e cila prodhon taksa konsumi, sepse në çdo gjë që blejmë ne ka brenda TVSH dhe akcizë, të cilat janë rreth 27-28% e kostos të madhe të shërbimeve. E thënë ndryshe, kjo do të thotë që këto vende pune të krijuara në 4 vjet me $130 milionë, $120 milionë, 4×30, në të 4 vitet bashk gjenerojnë taksa $170 milionë. Dhe që nga viti i tret fillon surplusi. Në vitin e parë është komplet neto, negative. Në vitin e dytë kur ti vetë 30 ato 10-11 vendet e para kanë filluar të prodhojnë sa taksa, por në brenda 4 vitesh, pra 4 vjeçar, kjo ka balanc. Problemet e ka në kosto në vitin e parë dhe pjesërisht në vitin e dytë. Ja, do kjo që po thoni ju, domethënë bazuar në eksperiencën që un kam drejm sot, domethënë nga 90-ta dhe mbrapa në këtë vend, më duket duke dëgjuar këtë që thoni ju, sikur të bëhet kjo, do më duket vetë si liza në botën e çuditërave. Të shpresojmë që ju do bëni. Të besoj, mua do më pëlqen të shumë që ti thotë. Të kuptoj ti mos besues. Jo, do ta konkretizoj pak. Domethënë, përpara disa vjetësh, në Shqipëri ka qenë një që quhej uzina traktori. Dhe unë atë uzinë traktori kam pas njohur mirë. Sepse kam shkuar shpesh si inxhinier që kam qenë më së dashur. Dhe në këtë uzinë traktori ka qenë një pjesë që ka qenë pjesa më moderne e uzinës. Që quhej reparti i ri mekanik. Do aty kam pas makina me tapë. Reparti instrumentave, ha? Instrumente. Po. Makina që kushtojnë deri në 1 milion. Po të ndarë nga Suedia shumë për atë kohë shumë shumë të zhvilluara. Unë kam qenë jashtë, kam pasur fatin të shoh dhe Fiatin, më siguroj që nuk ka. E njëjta gjë kishte. Ka makinë. E kam të dëgjuar, se kam parë, kam dëgjuar. E dini ju që me sa është shkatruar ajo? Është i përskrapë. Është janë marrë, janë shkulur brenda 3 netëve sepse në një firmë të antarëve të Këshillit Bashkiak të Tiranës, ku ka qenë dhe i me shoqë një nga antarët, e ka marrë një darfo për të na dhënë ne 1 euro për metër katror. Shumë ka shku gjithë historia e zyrtarëve të Shqipërisë. Të shti, Bashkinë e Tiranës, në atë kohë që ka dhënë këtë, do të thonë socialist. Po s'ka rëndësi fare këtu. Dhe po mirë, po do të ngrihesh një bar, pse do ta besojmë këtë? Ma thoj ku do ta besojmë? Unë ta besoj sepse unë po të them tjetër gjë. Unë po të them bashkitë kanë ngrehina. Po. Unë thash kanë ngrehina. Dhe të thash, ngrehinën e projektuar si pas kërkesës dyre, do të bëjmë ne me para tona. Tornot, makinat prese, makinat qepse do t'i sjellë investitori se varen nga produkti ti. Pra, ne marim për sigurë. Nuk është më mirë për që ne ta përdorim atë, do jo të folit pak për Gjermaninë për para. Unë të sigurojë që ato pajisit të kishin bajtë, u zinë straktojë, do i shizë në Gjermanie ku të duhet. Ne, ju thash, nga ka shteruar modeli dhe kemi shpërdoruar modeli. Një deputet i juaj që është në Vlorë, Koço Vima, ka një repart të kombinatit metalurgjik, riparinë e përgjithshëm, elektrik, repart ku unë kam punuar vetë, dhe thëmë që është një nga më të mirë, jo në Shqipëri, për në shënë Europë. Kjo është tjetër gjë, diskutojmë problemi... Rujt. Problemi, ajo është rujt për të shërbi Shqipërisë. Ne besojmë
se Shqipëria mund të bëj për para duke prodhuar për tregun europian. Koça Kokdhiva, me sa di unë, atë riparon transformatorët tonë që defektohen. Shumë mirë bën që riparon, por nuk krijon vlerë të shtuar ajo, sepse nuk është ai që u thash mall me përdorim afatmesëm dhe afatgjatë për konsumatorin, dhe se aty ka vlerë të shtuar. Dhe ndërkohë duhet ju them, keni të drejtë jeni mosbesues. Jo, se do mund po shoh tash që mbasi të bëjnë çfarë do bëj Zvicra. Por këtë gjë bëri Serbia 2-3 vitet e fundit duke u marr Afrikën Veriore, duke sjell aty i tha Benetonit, po ikën nga Afrika Veriut, më jep projektin e fabrikës, ja kjo fabrikën, dhe më projektin, burëm. Këto po bën Serbia. Për të përfituar nga të shpesojmë një strategjike nga Afrika. Unë jam, unë prirem që të jem shpesus, do në unë shpesoj që kjo të bëhet. Ok. Pra, këtu, të thamë, këto 52 me vëdhe pune kërkojnë në 4 vjetë 120 milion dolar, apo 30 milion në vit. Pra, arritëm në 200 me vënde pune me 130 milion dolar në vit. Sepse kishim 100 të bujësia 155 dhe 52 kemi shku 207 me 130. Shkjo, do më dhe unë nuk rrimë më të imatë cifrat, se të sigurisht do më dhe do dali që këtu, do më unë shpresoj që ta bënim. Do më dhe në qofë se nuk do e bënim, përse dhe jetë një përgjësia ime pa tjeder, që të o thëmë që... Ne besojmë se sfida më e madhe e programit tonë është punësimi, ndërsa sfida më radikale, ose më mirë, sfida më e vështirë është shërbimi shëndetësor kombëtar. Para se ta ndroj këtë temë, me gjithë dhe pëtjen për sfida, unë mendoj që sfida më e vështirë në Shqipëri është drejtësia. Unë besoj punësimi. Me qëse të cekë drejtësin, është e vërtet në fakt që kjo që thash unë është shumë e bukur, por që të zhvillohet siç duhet, do disa para kushte. Ne kemi konstatuar 8 të tilla, ku një prej tyre nga më të nxitur është drejtësia. Okej. Okay. Dhe mund të rrim pak këto para kushtet se janë jo, do ta shoh një herë tjetër këtë, do janë të nevojshme për faqësues të tjerë. Tash unë do të bëj një pyetje. Jo për drejtësinë, jo, për flas për ekonominë. Jo, unë do të bëj një pyetje për ekonominë. Me ja, unë do të bëj një pyetje. Ne na duhet të zgjidhim çështjen e pronësisë, që është e domosdoshme. Na duhet të zgjidhim një sistem drejtësie të ndershëm dhe të pavarur. Na duhet një administratë publike eficiente, jo politike, jo e korruptuar, na duhet një sistem i qëndrueshëm ligjor, sidomos fiskal, sepse në... I shkruar apo i zbatuar? Jo, jo, them i qëndrueshëm në kuptim. Në kuptim në të shkruar apo jo, zbatuar? Jo, në kuptimin e mos ndryshimit shpesht. Ajo që ndodhë sot në Shqipëri, është që në 8 vitet e fundit, 6 ligjet bazë tatimore, vetëm ligjet janë ndryshuar 79 herë. Po, po se zbatuar si herë, në uskanë të Shqipëri, si sa e ndrojë. Është rritur shumë ajo që quhet taksa e kohës, që është një taksë e fshehtë, e cila matet me kostën që duhet çdo biznesi për të paguar ekspert financiar dhe ligjor për të azhuruar vetëm ndryshimet e ligjit. Ky është momenti 4. Momenti 5 është rivendosja e rendit të sigurisë publike, sepse vitet e fundit, edhe si përmarje e madhe dhe e mesme, po opresohet nga prishja sigurisë publike. Elementi i gjashtë në gjykimin ton është nevoja për një plan të përgjithshëm kombëtar. Shqipëria se ka një plan të përgjithshëm kombëtar, në mënyrë të thotë që në këtë zonë ka këtë orientim zhvillimi, këtu ndërtohet kjo, këtu nuk lejohet kjo. Besojmë se plani përgjithshëm kombëtar bashkë me ngritjen e kadastrës shumë qëllimshme do ta orientojë zhvillimin siç duhet të vendit. Pa dyshim që na duhet një fuqi punëtore e kualifikuar dhe ndoshta këtu unë besoj se është pika më e vështirë për të realizuar programin tonë punësimit. Sepse ai lloj punësimi kërkon fuqi punëtore të kualifikuar. Jemi sot me shumë deficienca. Do të më të kërkoj që thonë ju, vazhdojnë më thellojnë hyrjen më, vazhdoj të jem në botën e çuditshme. Megjithëse, shiko, që të bëj një pyetje më konkrete ta prekim pak më këmë të gjitha të gjitha. Do të gjigjem edhe jeni, për diçka konkrete që ka ndodhur në Durrës të dy muaj. Ju jeni kandidat për deputet për Partinë Socialiste në Durrës. Po. Nga të gjitha këto që thatë ju, po. Unë të shqipaj vë vetë në rolin e Durrësak, por si Durrësak kam në një gjë që kam më të afërt. Unë besoj se nëse do të analizojmë të gjithë sektorët ku ne duam të kemi punësim, Durrësi dhe Vlora janë dy rajonet
që kanë mundësi të përfitojnë nga gjithë sektorët ku ne duam ta zhvillojmë Shqipërinë. Ndërsa e vlora ka mundësi më shumë se të tjerët. Se të tjerët, por pa krahasimisht. Së pari, Durrësi ka më pak hapësira për të zhvilluar ndjeshëm fshatin, sepse ne besojmë se tre peldjet më të mëdha të zhvillimit të bujqësisë shqiptare janë Myzeqeja, Nën Shkodra dhe Fusha e Korçës. Po sigurisht edhe në Durrës ka shumë mundësi për zhvillim bujqësie dhe shumë më tepër për agropërpunim dhe për ato tregjet e mëdha të tregtimit të prodhimeve bujqësore dhe plektorale. Inshallah përfundojnë se ato tregjet që u bën një herë. Po tregu i bërë herë përpara do tregu i Lushnjës është një model që funksionon jo keq. Ka filluar në 2004, vazhdon të funksionojë jo keq. Sa tregje janë bërë gjithsej atë në Shqipëri? Janë bërë 4 ose 5. Do një funksionon, do një po, kemi ke 20%. Po, po. Fakti që funksionon në pellgun më të madh bujqësor të Shqipërisë, nga një numri thjesht 1.5 në 5 specifike kalon ke 1.3. Po, po, ma, dekord? Për më tepër do të thotë që funksionon edhe po mos ishte tregu ka pas funksionuar. Urdhro? Lushnja i ka pas shit produkte edhe vetë. Jo, nuk i ka pas shit. Po, po i ka pas shit. Ja. Nuk i ka pas shit. Sepse na treg sot, na treg po të shkojmë nesër bashk ka prodhime edhe të Kuksit edhe të Korçës. S'po flas për prodhimet, problemi, dikush është problemi? Tregu është një hapësirë ku bashkohen interesat e prodhuesit me konsumatorin dhe tregtarin. Për të vazhduar tek Durrësi. Po. Unë besoj se edhe kjo industria prodhuese në Durrës ka mundësi fantastike për të zhvilluar, për potencialin e fjetur dhe për eksperiencën e akumuluar. Ne kemi qasje tre u thash për industrinë e detit. Është zhvillimi krejt ndryshe i peshkimit. Ne kemi përfunduar në 2012-ën që kemi importuar peshk më shumë se kemi eksportuar. Nxjerrim peshk nga deti me gjithë peshkun e kultivuar që është një gjë e re, goxha e mirë, më pak se në 90-të dhe besojmë se ngritja e industrisë detit me peshkimin, me marinat, me shërbimet logjistike të breg detit do të sjellë një zhvillim në det, por edhe në një korridor le të themi 10 kilometra brenda breg detit në të gjithë vijën bregdetare shqiptare. Edhe tek me thellësi 10 km? Po, nga bregu. Për shërbime do shkoj deri në Vorë gati. Po, edhe deri në Vorë. Po, ndoshta jo në aksin e Vorës, po deri në thellësinë e Vorës, sepse ai aks sot është i zhvilluar me tjera gjëra. Por i gjithë korridori veri jug, më së mirë ka shërbime që kryen në tokë në funksion të asaj që ndodh në det. Edhe tek peshkimi, domosdoshmë është rimëkëmbja e flotës peshkimit, mundësit e fjetura të zënjes së peshkut blu apo peshkut pelazgik, që kalon më thellë se ç'gjuajmë ne peshkun sot, lirshëm dhe nuk e shfrytëzojmë si mundësi. Sigurisht duhet të kemi një qasje të re ndaj peshkut kultivuar. Sot, madje në botë, përveç peshkatarve, kanë dalë që quhen fermerët e peshkut, pra kultivuesit e peshkut, por edhe këtu na duhet një qasje re në tregtimin e tyre. Dhe është i domosdoshëm edhe këtu ngritja e markatave të peshkut. Kush është avantazhi i markatave të peshkut? Markatat e peshkut do ta Dursaku që do fitojë. Punësim pra po flas. Punësim. Po flas për punësim. Me industrinë e detit, pa? Ne kemi 15.000 vende pune. Dhe sigurisht industria e detit kryesisht në vendet bregdetare zhvillohet. Edhe ke 52.000 i tham që ka peshë të rëndësishme Durrësi, dhe ke industria e detit ke 15.000-ja, dhe tek turizmi besojmë se sigurisht një pjesë të rëndësishme do të ketë edhe Durrësi. Durrësi është porti më i madh në Shqipëri. Po, do vazhdoj të jetë kështu? Si mendon? Shqipërisë i duhet dhe një port tjetër. Vendodhja e portit tjetër në gjykimin ton bashkon element natyror të bregdetit ton me element të zhvillimit të rajonit, jo vetëm të vendit, sepse gjykojmë që një port i dytë vetëm për Shqipërinë mund të ishte diçka jo shumë eficiente. Besojmë se pozicioni më i mirë gjeografik për të patur një port të mirë
dhe është shumë kushtueshëm për të ndërtuar, është midis Shëngjinit dhe Velipojës. Sepse aty thellësia është thellësia më e madhe në gjithë Bregdetin Shqiptar, 25-27 metra. Duam të mbështesim gjithë pjesën logjistike rreth asaj zone për mundësitë e fillimit të dëtimit të një porti i cili pashmangshmërisht do të duhet të zhvillohet me partneritet publik-privat. Port vetë porti i Durrësit, besojmë se ka kapacitetet fjetura për faktin se kanali hyrës nuk është thelluar, përpjekjet e drejtanishme kanë qenë të dështuara edhe me kosto financiare për administratën e portit, por në fund fundit për një sipërmarrje publike, do të thotë, edhe për vetë shtetin shqiptar, për ata që operojnë në port, ka një pjesë të port të basenit ende të zënë me anijet vjetra e tjerë e tjerë që duhet ta lehtësojnë të hapësirë. Sigurisht që në vlerësimin e portit Durrësit për momentin vetëm terminali tragedeve nuk mjafton për të krijuar hapësirat turistike që duhet të ketë turizëm. Po të marrë një shembull. Nëse vjen një kroçer për të qenë, do të thotë ka minimumi 1000 pasagjer. Që do të thotë, nëse duam që ata të zgjerojnë qendrimin e tyre në Durrës, na duhet një platformë ku të paktën të jenë 20 autobus gati për t'i marrë dhe për t'i shpërndarë. Si jemi gati për këtë gjë? Sot nuk jemi gati, jo vetëm Durrës, por në asnjë pikë të Shqipërisë. Sigurisht që ne besojmë se turizmi është një mundësi potenciale e Shqipërisë. Ka problemet e veta, së pari me prapambetjen e zhvillimit të sektorit. Kemi konkurrencë jo të pakët me 200 tan verior dhe jugor që duke ofruar pak a shumë të njëjtin lloj oferte turistike janë, duhet pranojmë, janë më përpara se ne. Ne besojmë se turizmi në Shqipëri për të qenë gjithvjetor dhe për të shtuar ajo që synojmë ne netet e qëndrimit të turistit, sepse ai është përfitimi më i madh që ke nga industria turistike, është bazimi në tre këndshin: trashëgimi kulturore, peizazh natyror, mikpritje shqiptare. Për fat keq, në këto 8 vjet në të gjithë turizmin shqiptar, pa aq më shumë në Durrës, nuk na ka ardhur një emër i ri i njohur në turizmin evropian apo botëror. Vazhdojmë të kemi një qasje shumë të cekët dhe shumë të ngushtë për zhvillimin e turizmit. Në pjesën e gjirit të Durrësit, për fat keq, në të 20 vjet e kemi shpërdoruar bregun, duhet ta pranojmë. Megjithatë, aty ka miliarda investime të fjetura, të cilat edhe mund të rikuperohen. Eksperiencat europiane tregojnë që ka sot mundësi për të zgjeruar apo rikuperuar territore bregdetare. Bashkia e Durrësit ka një projekt shumë simpatik për të zhvilluar pjesën e plazhit, le të themi nga Bryllja apo Ragosta deri në Curila. Ne me operator turistik të pjesës që janë në komunën Rashbullit, po fillojnë nga Kavalishenca tek Proja Gajt, që është pjesë e Durrësit, edhe pse pjesa e gjirit Durrësit lidhet edhe me Golemin dhe me rrethin e Kavajës, qarkun e Tiranës, duhet parë si integrale në fakt, për të rikuperuar pjesë nga deti. Sot, nëse analizojmë eksperiencat pozitive të zhvillimit për shembull të pjesës Emilia Romanjës, me jo shumë investime, kjo e bashkisë Durrësit, këtu për shembull projekti me stadium është rreth 2 milion dollar, ngrihen prita me distancë dhe gradualisht vetë toka avancon në det. Ka një shembull në Qerret të bërë në mënyrë private nga një investitor, po të pa harmonizuar, ai ka përfituar për vete, por në dëm të tjerëve. Sepse praktikisht duhet pranojmë që përveç sa kemi ndërtuar, shëmtuar në Bregdet, fakti që bunkerët ne i mbajmë mend kanë qenë në fundin e rërës, janë në det tashti. Që do të thotë, pjesë kanë ikur fare. Që do të thotë, kemi treguar të trash të 20 vjet, që në vend ta mirë shfrytëzojmë e kemi lënë detin në mare. Le t'i kthehemi, eksperjenca e Qerretit ne kemi matur, është interesante,
për 4-5 vjet mund të fitohen deri 30-40 metra brez. Megjithatë, Durrësi ka mundësi shumë të mira të trashëgimisë historike. Për fat keq, lajmi ditëve të fundit ku citohet që amfiteatri antik që është më i madhi romak jashtë Italisë, është një nga 7 sajtet botërore më të rrezikuara. Duhet vënë dorë detyrimisht ne jemi të vendosur që bërë të para për Durrësin, projektin e Bregdetit dhe projektin e amfiteatrit ta financojmë sa më parë. Sigurisht që na duhet, po e kthehem përsëri, fuqi punëtore kualifikuar. Unë kam kontaktuar njerëz që operojnë biznes që operojnë hotele në Durrës që janë shumë të pakënaqur me personelin që kanë. Kemi boshllëqe këtu, jam habitur kur jam të pakënaqur dhe nga kuzhinierët. Sepse këtu ka kuzhinierë shumë të mirë, cili kanë eksperiencë italiane, por më është thënë, ju keni kuzhinierë shumë të mirë për të shërbyer klient që vjen me menu. Nuk keni kuzhinierë që të dinë të ndërtojnë një ofertë turistike për këta që vinë me paketë ditore, që e kanë mëngjesin bufet, drekën bufet, darkën bufet. Janë shumë përpara këtë drejtim, qoftë Ulqini, qoftë Kosova. Jemi interesuar dhe na rezulton që në këto gjëra ato akoma ata trashëgojnë të kualifikuarit nga shkollat e turizmit në Dubrovnik. Jo, të haqim në Ulqinë në Kosovë shumë më e vështirë se ta në Shqipëri. Të haqë dhe të ushqesh në Ulqinë në Kosovë shumë më e vështirë se të ushqesh në Shqipëri. Për natyrën mesdhetare që shijojmë unë dhe ti është e vërtet. Po unë po flas për një turist të Europës qendrore, të Skandinavisë, apo japonez, apo ukrainas, apo rus, i cili vjen dhe vjen me tjetër qasje. Të dy ne jemi mesdhetar, besoj tipik, dhe kemi tjetër mentalitet edhe për tavolinën dhe shijimin e gustos mesdhetare. Ajo çfarë ne duhet synojmë, ne nuk mund të bëjmë përpara duke joshur as turistin italian, as turistin grek. Ata mund të vinë një ditë. Ne duhet të synojmë 200 milion europian që u bën qytetar europian në 15 vitet e fundit, që nuk janë pjesë e Europës klasike dhe mesdhetare, që vinë këtu që në muajin prill dhe që aktualisht për fatin tonë të keq, qeveria shqiptare vazhdon të tregohet dritëshkurtër, sepse u bëri 30 vit që vizat me Ukrainën hiqen me 20 maj. Operatorët turistik i mbyllën ofertat në shkurt dhe në mars. Pra, gjithmonë i heqim mas pilafit, siç kemi një huq të keq në shqiptarët. Në turizëm besojmë se nëse do të marrim gjithë Shqipërinë, ne kemi përcaktuar 10 pole apo 10 qendra ku duam ta zhvillojmë këtë turizëm. Në atë tre këndësh bazë, por gjithmonë me një ofertë të integruar me shtetin e Kosovës. Një ofertë shqiptare, një ofertë shqip për të dalë dhe për të reguar. Sigurisht janë shumë gjëra për të bërë, por minimalisht ne duhet bëjmë atë që bëjmë si shtet. Që në shtator do të fillojmë të përgatisim guida turistike me student të historisë dhe gjeografisë, të cilët do trajnohen falas shtunë e diel nga shtatori në maj, do të jepet një licencë guide turistike dhe pastaj operatorët turistik do të jenë të lirë të zgjedhin. Çfarë konstatoj unë sot? Me shumë keqardhje ka grupe turistike që vinë vetëm për 3 çrek dite nga Malizi në Shqipëri, arrin të kapin vetëm Shkodër Klujën, se nuk kanë kohë për më shumë, dhe unë jam jashtëzakonisht i mërzitur që guida malazeze i tregon holandezve, belgëve, çekëve, hungarezve që Kalaja Rozafës është ndërtuar nga Filan Knjaz Malazez. Nuk është vetëm problemi pse unë kam një ndjeshmëri të caktuar me këtë çështje, por sepse nuk është ky realiteti dhe padyshim nuk mund t'i tregojmë turistëve vetëm se kemi një Bregdet, po aq të bukur, edhe sa i Malizi, edhe sa i Greqisë. Gjithashtu duhet të pranojmë që shumë turistë vinë dhe thonë, a mund ta tregoni kush ka qenë jeta në Shqipërinë e izoluar për 50 vjet? Studentët sot që bëjnë punë në guides kanë lindur mas në 10-s. Nuk duan t'ja dinë dhe kanë të drejtë që duan t'ja dinë, po kur vjen puna për një marrëdhënie profesionale, është domosdoshme që dhe këto janë gjëra që duhet t'i bëj shteti.
çfarë ka ndodhur se e kam shumë fokus të çështjen e familjes profesionale. Para një muaji Sali Berisha ka qenë në port këtu dhe inauguroi portin e ri të Peshkimit. Dhe tha, na duhet patjetër një shkollë profesionale për Peshkimin. Përmendëm zotëri, tu deshën 8 vjet kryeministri që të kuptosh që u dash ka shkollë profesionale për një zanat? Po mirë ti, po minister për Peshkimin, drejtor Peshkimi dhe për më tepër, vjen dhe e thua në Durrës, ku në distancë me sy nga vendi ku e thua, nëse të rreshin ishte shkolla dhe u mbyll. Ka qenë para 2 muajsh në Sukth. M'fal. Dhe viziton një fermë lopësh. I thot, e pyet atë zonjën, ç'a hallesh ke? Dhe kryeministër, lopët i kemi shumë mirë. Na duhet doktor për lopët. Ide gjeniale. Po mirë, zotëri, si ide gjeniale mas 8 vjetësh u dash ka një teknik i mesëm veterinar, po sigurisht që duhet. Dhe ky është një boshllëk. Dhe o, nuk është prit, vazhdo në shumë, ka një përmas shumë të madhe. Jo, bëjë, një minutë, se ka një përmas shumë të madhe. Kemi një sektor energjitik të promovuar nga qeveria. Jo, jo, një zërë, të rrim pak e dursi, të rrim pak e dursi. Të rrim ju tha, tre boshtet kryesore që do bazojnë turizmë. Po, e pesa është natyror, trashëgimi kulturore, mikpit e qiptare. Po, atëre, unë di që qytetin e Durrësit sa vjet kanë që qeverisë socialistë? Qytetin e Durrësit si bashki që nga 2000-shi. Sot jemi 2000 e... Që nga 2000. Do më dhënë, ne shofim ca palatë këtu mërë panesh, për kemi pa gjithë në Durrës. Do më dhënë, unë kam bërë një muhabet me një zvizrejan, i cili ka bërë themele dhe një palatë në Durrës, nuk po e them se cilë. Dhe a i thoshte, nuk më zë gjumi natën, kur kujtoj se çfarë kam betonuar unë aty brënda. Po. Nuk më zëgjë minatë. Dakor. Tërsi, po thëmë dhe unë, po ku ishtë, që se kujtojt 8 vjetë, që nga 2000 dhe rësje, 13 vjetë. Për të mos i bëgë të gjitha, për të rrujtë këtë. Do përgjigjim? Po. Po. Atere, së pari, ajo çfarë nuk ka funksionuar në Shqipëri këto 22 vjetë, nuk ka funksionuar sistemi. Unë nuk përtoj të analizoj dhe të marrë përsi për përgjegjësit e qeverisjeve socialiste që nga 91-shi, sepse përsa ko kam pranuar të militojnë këtë parti, nuk i ri me shpinë historisë e partije, me të mira dhe me qijet e veta, që është dhe pjesë e historisë shqiptare, por unë nuk jam sot në këtë fushat, në këtë program, për të analizuar 2005-ën, 91-shin, 38-ën apo 12-ën. Unë jam sot për të ofruar një alternativ për Shqiprinë e sotme drejt të nesërmes. Jam dakord me ju. Atëherë, dhime e pyetje konkrete. Jo, pyetje e bëra vetëm pasi ju thaat që Berishës ju desh 12 vjet për ta marrë vesh të. Po. Atëherë unë thash, po 8 vjet. Sa edhe juve 13 vjet për ta marrë vesh këtë tjetër, non. Atëherë, konkretisht, deri në 2007-2008-ën, inspektimin e zbatimit të çdo punimi ndërtimi e ka patur qeverisja qendrore. Që deri në 2005 ka qenë socialiste. Po më pa ka qenë socialiste. Patjetër. Ora socialiste pse humbën 2005? Se po mos kishin ndodhur ca gjëra, mbi të shtyrë edhe këto, do vazhdonin qeverisin. Apo jo. Kjo është dëshkimi që ti vota qytetarit. Së dyti, edhe pse sot e kanë bashkinë, lejen arkeologjike dhe në Durrës dihet sepse është ndarë prej kohësh me zona A, B, C etj. E ka një institucion i qeverisjes qendrore, dhe së dyti, të paktën nga 2007-a edhe sot që flasim ne, shumicën në KRT-n e qytetit të Durrësit e ka patur e djathta, ku meren vendimet për çdo leje ndërtimi, për faktin se ka kontrolluar Këshillin Bashkiak, duke zgjedhur përfaqësuesit e Këshillit Bashkiak në KRT, dhe ka pasur qeverin ku qonë të përfaqësuesit e vetë prefektura. Duhet kemi parasysh një gjë. Shumë gjëra që ndodhin në qytetet tona, edhe pse figura që gëzon të mirat dhe të hidhurat është kryetari i bashkisë, gjërat makro të qyteteve tona merren me vendimet e këshillave bashkiake. Nuk ka rëndësi nëse janë të majtë të djathtë. Përfshirë këtu, deri para 2 vjetësh, edhe gjitha lejet e ndërtimit,
se prej 2 vjetësh kemi patur një pezullim të leve ndërtimit, sepse duhet me ligjin e ri, duhet miratoheshin planet e reja dhe dursin të ishin miratuar para një muaji, mos gaboj, dhe praktikisht që nga shtatori 2011 ndurës nuk është dhënë asnjë leje ndërtimi, sepse po së dyti, se po shfrytëzoi këtë mundësi për të dhënë dhe dy shpjegime të tjera që besoj se janë me interes për qytetarin, sepse kanë qenë, edhe pse janë çështje lokale, kanë qenë pjesë edhe kësaj fushate zgjedhjesh politike. Taksat në qytetin e Durrësit i vendos Këshilli Bashkiak, i cili në mos gaboj nga prilli 2007 e deri më sot ka mazhorancë të djathtë. Së dyti, edhe historia e portit të peshkimit, për të cilin është sulmuar kryetari i bashkisë, ka në thelb këto probleme. Në bashkinë e Durrësit, shqyrtimi i çështjes së portit të peshkimit ka ndenjur nga dhjetori 2009 deri në shtator 2010, kur është marrë vendimi në KRTRSH për portin e peshkimit. Nga dhjetori, nga shtatori 2010 deri sa erdhi për inaugurim, 3 vjet gati e vonoi Saliu portin e peshkimit. Megjithatë këto janë për emisionin tonë janë pa interes. Jo, janë shumë interes sepse është debat që bëhet në Durrës. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur në portin e peshkimit? Interesin e emisionit ta përcaktoj unë, sepse di temën me çfarë po merrem. Sepse porti i peshkimit lidhet me një pjesë shumë të rëndësishme të zhvillimit të turizmit në qytet, që është projekti i waterfrontit të qytetit. Po. Projekti i waterfrontit të qytetit është hartuar nga një kompani e huaj franceze dhe Bashkia e Durrësit është krenare për atë projekt, por padyshim është një projekt i përmasave kombëtare dhe ka nevojë për mbështetjen e qeverisjes qendrore. Në projektin e waterfrontit të miratuar nga një hartuar nga studio franceze, porti i peshkimit nuk është në atë vend. E dyta, edhe në projektin urbanistik të gjithë qytetit, të porositur nga qeveria qendrore, të hartuar nga një kompani italiane, në planin e propozuar për tyre, porti i peshkimit nuk është në atë vend. Një sekondë. Pa përgatitur për këtë temë, kështu që nuk do të flas asnjë gjë. E treta, edhe masterplani i bërë nga Olli për portin nuk është në atë vend. Sigurisht. Nuk është temë që për të diskutuar, për të marrë kaq gjatë me i port. Jo, sepse ka lidhje me waterfrontin, ku është zhvillimi i qytetit. Atëherë, për të ndërtuar tek waterfronti, specifike që unë besoj se waterfronti nuk është çështje specifike. Dhe waterfronti në gjykimin tim është kompromentuar edhe nga një veprim, unë do ta quaja të papërgjeshëm të qeverisë shqiptare. Në kohën që qeveria e Shqipërisë kishte porositur hartimin e planit të qytetit Durrësit, në korrik të vitit 2012 ka dhënë një leje për ndërtimin, ose më mirë ka vendosur që të japë me koncesion ndërtimin e një porti jahtesh në waterfrontin e qytetit Durrësit. Si propozim i pakërkuar. Turje, di çfarë thotë propozimi i pakërkuar? Propozimi i pakërkuar, di se çfarë do të them, por domun këto ku po hym ne të sti janë. Do të thotë. Jo, edhe një herë. Jo, jo. Kjo ku po hym. Çiko, i është shitur shqiptarëve që në vitin 2012 doli një person, po themi Ilir Beqa, po, që na tha neve, se kjo është esenca e propozimit të pakërkuar. Ej, këtu mund të bëhet i port jahtesh. Pra 20 vjet. U ndruan qeverit majtë e djatha, u ndruan bashkit majtë e djatha, asnjë njeriu nuk i shkoi ndër mend se dashka port jahtesh, po doli një person Ilir Beqa, që në maj 2012 krijoi një SHPK me 1 milion lekë të vjetra dhe në korrik Sali Berisha i e bonusin për këtë ide të pakërkuar. Kjo do të thotë të mos kesh idenë se si mund të zhvillohet turizmi dhe do të thotë të bësh vetëm veprime për të vazhduar shkatrimin e Shqipërisë për interesa personale. Dhe domethënë është një pjesë që duhet të hym ndajtojmë, unë nuk e di. Unë për këtë jam i panjohur me këto fakte, gjëna që nuk i kam trajtuar. Vendimi i qeverisë është në faqen zyrtare, se unë nga vendimi i qeverisë kam pas, sepse kam ditë. Unë nuk i kam lexuar gjithë vendimin e qeverisë, bëj edhe nuk besoj që kanë detyrim që duhet të fare. Po të betohem. Ne po them kjo është një vrar shumë veshi. Jo porti jateve, i domosdoshëm dhe i vonuar. Po i pakërkuar. Zë bëja unë ajo që dojë të kërkoj, sepse këtu të si dolim një ashtë temës që unë kisha. Nuk e kuptova që pengon kjo dursakën të punësim ose në turizm. Kush? Êshtë kjo këtu që pengon punësim në dursakëve apo turizm? Sepse projekti i waterfrontit është hartuar nga një kompani specializuar. Përime, si që ban... Ne projektet i kemi hartuar dhe kemi prishur 300 herë. Si që... Jo, nuk kemi prishur 300 herë. Si që ban... Sa herë është prish planit Tiranës? Planit Tiranës është hartuar 1989, rama
dorëzoj një të dytë para se të ikte, ta bërë një tjetër. Pra, 300 herë. Po, ky dy herë sa i 89-s. Ishte tjetër gjë. Ai me ato u rrit Tirana deri në. Po pra, deri në Thoçan me ato. Nga 300 në 3 turi. Kuzion, megjithatë, un do të bëj një pyetje të fundit, beqja sepse edhe koha në dispozicionin ton po mbaron. Dhe pyetja ime është kjo, ja kam bërë do ja bëj të gjitha dyre njerëzve që do ulën këtë karrikë. Në qoftë se në një situatë në parlamentin shqiptar, grupi parlamentar ku ju do bëni pjesë, është për të vendosur diçka. Ndërsa grupi tjetër është për të vendosur të kundërtën. Por kjo e kundërta është në të mirë të le të themi qarku të Durrësit. Si do veproni? Pra, vota e situata hipotetike ku po, vota e Bion është kundër qytetit të Durrësit? Do ishte do ishte kundër, do mos votimi i asaj do ishte një gjë që do të ishte një dëm Durrësit. Kjo nuk mund të ndodhë. Nuk mund. Kjo situatë. Pse? Po marrim situatën e sotme të formimit të ekipit kandidues në qarkun e Durrësit. Duke përfshirë edhe drejtuesin e bashkisë Durrësit, që është dhe qendra e qarkut, qyteti i dytë nga Shqipëria. Vangjush Dako, Namik Dokle, Blendi Klosi dhe Ilir Beqa janë 4 ndër 26 antarë të kryesisë PS-së, që është hudheqja më e lartë politike e partisë tonë. Pra, në qarkun e Durrësit sot është 1/6 e udhëheqësisë politike të qarkut të Durrësit. Këto 4 persona me peshën politikë që kanë nuk do të sjellin në asnjë rrethant një vendimarrje në dëm të interesave të Durrësit apo durrësakëve. Më vjen shumë mirë. Do të thonë ju jo vetëm që do të ndikoni në parlament, por do të ndikoni edhe përpara në përthamë në partisë së për të pasur. Në një Okej. Mua më vjen mirë që ndjova, falenderoj për gjithë çfarë that. Unë ju përpiqem të shtit ju falenderoj ju dhe në emër të gjithë shikuesve të Adrianetit dhe shpresojmë që të takohemi përsëri në ditë të ardhshme. Natën e mirë dhe mirupafshim gjithëve dhe në emër tuaj edhe një herë falenderoj zotin Beqa. Faleminderit.